Një 32 vjeqar u gjeti vrar me armë zjarë në shkodër. Viktima është Endri Mustafa, trupi i pajetit cili të cilit u konstatua më e kësaj të hëne, buz rrugës për gjatë bregu të liqenit në zonën e livadheve. Mësojt se a i ishte qëluar 5 herë me armë zjarë në kokë dhe në gjoks. 32 vjeqari kishte 3 ditë që kishte humbur lidhjet me nënën e ti. Ende nuk dijet shka ku i e ekzekutimit, por dyshojt se mund tjetë rjedhoje për plasjeve të bandave kriminale në shkodër. Në vendjarë e policia gjeti edhe një pistolet, por që ende nuk djetë nëse është arma e krimit, apo nëse e ka pasur viktima me vete. Kras provave të mbledhura, hetuesit mësojt se kanë kërkuar edhe tabulatët telefonike, me qëllim zbardhe e bisedave të fundit të 32 veçarit, që mund të qojnë në identifikimin dhe kapin autorve. Kjo pasi ka dyshimet forta se i riu mund tjetë nëzjerë në prit për para se të ekzekutoj. Endri Mustafa është një emër i njohë për policin, pasi ka qenë i dënuar më heret për plagosje me dashje. Në 2016, na ju arrestuar për grabitje e dy personave në zonën e Livadave, së bashku me disa të dyshuar të tjerë. Në këto operacion të zhvilluar nga policia, u arrestuar edhe dhe të tjerë të grupit astmer Bilalit, të cilët kishin marrë pjesë në grabitje.